në atë retron e publikut. Unë mendoj që e kuptoni shumë mirë metaforën, edhe publiku e kupton. Gjarje të përplasje, sepse mund të thuash shumë thjesht që ka dalje të partive të reja që dalin nga gjiri Partisë Demokratike. Dhe ti e lidh patjetër me Godinën. Nëse kjo është strategjia jote, është simbolike. Dhe nuk është metaforë fare, këtu është, domethënë, përdorim pejorativ i ngjarjeve të caktuara. Një simbolik për zotë Bosh, nuk e. Por s'është simbolik. Po si mund të jetë? Nuk është simbolike kjo. Shqiptarët i kanë të freskëta pamje, kështu që duhet të edhe e lidhin sigurisht me pasojat që ka sjellë ajo ngjarje dhe ngjarje tjetra. Po freskët është ngjarja tjetër, janë ngjarje që ndodhen në institucione ty, domethënë, patjetër. Të sjellë në vëmendje gjithmonë ngjarja që ka ndodhur në 8 janar, ta them edhe datën, që ka ndodhur tek selia e Partisë Demokratike. Protesta nuk shkaktoi pasoja të thella, kaq të thella që ka shkaktuar tek ajo. Deri më sot ka ndodhur ndryshime jo vetëm në mënyrë simbolike, edhe në mënyrë faktike brenda Partisë Demokratike. Është një proces bashkimi që po vazhdon, që është dëshmuar në unifikimin e grupit parlamentar, është dëshmuar në organizimin e Partisë Demokratike dhe në aksionin e saj politik Partisë Demokratike. Ndalemi te ky proces i bashkimit, zoti Boshi. Pra, harroja atë pjesë ka ikur, ka kaluar. Mos u merr me të kaluarën kur s'duhet merresh. E kaluara është shumë e rëndësishme dhe ka dhe shumë më të mirë. Dhe ka dhe shumë më të mirë. Shembulli i mirë ka qenë viti 2005 kur zoti Berisha bëri atë. Është kaluar. Po më është edhe. Ajo është një shembull i mirë. Po më shembull i mirë. Un kur i referohet kaluar, por ramën tim thua mos ju referohet kaluarës. Okej. Po pra tash, ti po flasim të ndalim te ky moment. I kthehemi në vitin 2005. Po. Zoti Berisha bëri atë bashkimin e madh për të mposhtur pushtetin e Fatos Nanos. Po. Sot në këtë moment, a është jemi në të njëjtat situata kur Partia Demokratike ka vullnetin për të bërë të bashkimin e madh? Partia Demokratike ka dëshmuar që po e bën bashkimin e madh, e ka vullnetin për ta bërë një gjë të tillë, sepse ai bashkim ishte jo thjesht politik, por ishte bashkim me vlerat e një shoqërie siç është shoqëria jonë dhe organizoi Kopin në atë rast. Po. Dhe në rastin konkret ka një organizim jo i ngjashëm me Kopin, por që ka një frymarrje të tillë që ka haportat për tri të formuar në Perëndim, që janë një nukël shumë i rëndësishëm i mendimit politik të Partisë Demokratike. Dhe jo vetëm i mendimit politik, por dhe i organizimit të Partisë Demokratike. Pra, ka një sjellje politike, nuk do thoja të ngjashme, të re në raport me realitetet politike në Shqipëri, sepse shumë e rëndësishme që një parti të rinovoj pa tjetër mendimin dhe ide politike. Dhe ky mendim dhe ide politike e re vjen nga pjesa e rinis, pjesa më përgatitur, pjesa që e ndjen vërtet politikën si angazhim total në të mirë të vendit. Kur keni folur për një themelimin, e keni patur fjalën. Kur vjen dhe e pastër nga këto shtresa, atëherë ajo shumë dikuse edhe në pjesën tjetër të vazhdimësisë së Partisë Demokratike. Sigurisht, kur keni folur për rithemelim, keni folur edhe për afrimin e figurave të reja, po nga ajo datë e rithemelimit ju përmendët zotin Kryqi, përmendët zotin Saljani, i cilët janë para kësaj date. Ndërkohë pas rithemelimit edhe këthej, a mund thoni disa figura të reja që mund të jenë bashkuar kësaj force politike? Po sigurisht, Andi Mustafaj, mund them. Besoj se e njini, është drejtuesi i departamentit Brain Gain. Dakor, Tedi Kopliku është antar i këtij departamenti. Shpresoj që kryerim të vijë në Francë. Edhe vetë zoti Mustafaj vazhdon të jetojë në Francë aktualisht, por është një person që ka mbaruar studimet dhe ju e dini shumë mirë të dy me preardhje nga familje shumë demokrate, i kanë pasur dhe familjarët kontributorë pikant në historinë e Partisë Demokratike. Pra, ka një vazhdimësi, ka dhe një histori. Dhe këto element, me qënë se pyti ma bërë sfiduese fare, më thoni ca emra, se më kujtoj. Jo, se kemi shumë vështirë që të ftojmë në studio dhe të na vinë, do më thënë se... Jo, nuk është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Jo, fare, së është e vështirë, madje ata duan të jenë. Najada Astana është një vajzë shumë e re dhe shumë e gatshme që të vijë në studio dhe të artikulohet politikisht. Mirë presim me shumë dëshirë. Po sigurisht në qofse doni kontaktet ju asjemi. Padyshim. Dhe ata kanë qenë të artikuluar në shumë emisione dhe po abitem, po ju tani. Shpresoj që ti shikojmë edhe lista e zotit Boçi se drejtuesit politik ishin po ditat gjenerale të vjetra. Okej. Tani vazhdim tjetër, vazhdim më tej se kemi shumë pyetje. Do ju themi zotit Boçi në datat 22 dhe 24 vot është me primare lista e Partisë. Shpresojmë që të jenë mos jenë si të primaret e shkuara. Gjithsesi, zoti Boçi, primareve më Andre. Të zgjedhjeve ato që bëri Lulbasha, si bëri?
Po si i bët, ju ishit pjesë e partisë të ti. Po pra si u bën, ishte me vot kundra. Po pra, ishte edhe për çau gjithë degët. Ju e mendonin atë kohë që ishte formula e dur, por jo, solli një përçarje shumë të madhe. As fare, po gjithsesi